Dziw dead! What dziw dead? Ulloj tavarrof tyret. Dziw dead! Ku je vaj vaj buri butit ku je? Dziw dead! O, dziw dead o qele kryt, se po vjet bacive t'lyp. Gjivdet! Kushon! Ja bure bacit! Sjau këtu! Nuk jau këtu atë bat! Qysh ku nuk jet ti atëher ku shabobi ka me kor aty? Kuvria! Kuvria? Oj kuvri shka pëtë pas ka bozoni si gjivdetit! Në bat! Quber den! Për qka? Ju të vi! Boba ju vi! Quber po të them del... Për çka? Quber po të them del mos u boga bel... Valla i zi, du gri, ure di, për çka? Gjithet... A di kush ka ar? Kush ka ar? Kush? A di kush ka ar? Kush ka ar? Cake rjo, cake! A di kush ka ar? Ju, kush ka ar? E di. A di kush ka ar? Kush ka ar? A bovin e dit. Se dit hiq pa kalzëmore. I kush ka ar? Jo nuk kalzaj. Valla i kalzoj. Ja, jo nuk kalzaj. Ta zemë në gjithë ditë. Kushka arë? A ti kushka arë? Kushka arë? Gjarrari! E dita! Nuk vi! Quber e del? Valla nuk vi! Quber e del? Del? Quber e del? Quber e del se kena me të bosure? E di! E di! Po zvi! Se nuk po vjen me të bosure? A bat para di vjetë? Po të kena. Kërë ma të kubria? Po. Bat për pare. E bëna 5 mjerët i qka? Qashtë të bakshish 5 mjerët i ka qenë? E si të sesë pa ka ka kitë dami? I këni marë ju? Po shka për bëna u ka dashtë të qiftet? I ka dashtë, ari duhet qiftetit, e? Herën e dytë? Po, herën e dytë kur të bëmë së nekë, po. Po, që pa të me shku në në deti? Po, deti ka pas me shku në ora. Po, me shëqot grave. Po? A më bëmë së nekë? Qashtë të popë sinet herën e dytë, buke edhe i të herën e dytë. Ti bje qashin herën, është një cënë së këtë në kitë dami. Gjyra, gjyra, gjyra. Herën e tretë? Po. Kërë martove ti? Po, për kërë martova për herë ty qashtë. Kërë martove për herën e dytë? Qashtë, qashtë të qiftet. A bët sinet? Po të kira bët sinet, se na u të gjimë pare, do. U qiftet ku mi mërë pare. Po, ku mi mërë pare, atë vetën muzikata taj paguaj, do ishe ma hika pek. Qashtu është, qashtu. Vetën? Gjevdet? E? Abo qësaj? Kushtë ka kinë dhamë, zvi, vallaj, zvi. Aba qësaj, herë? Vallaj, nuk vi. Gjevdet, pash musafit. Pash musafit, zvi, vallaj. Pash musafit? Hajde, bora, hec me të bu synet për 4 herë. Po, këni bo femër, abo. Femër, këni bo, është me shku të burri. A kreti? Dëshme marë në zvin e lazit. Faktur, ava që kjo e katra e vërteta. Që kjo e katra, hajde gjevdet, gjevdet. U gjevdet, po mos e mle pa u martu për të katra një herë, gjevdet, ku mi mërë pare? E ku martu da une, kush mi mërë pare? Hajtë se bura syret. Unë s'vujna mu më vetë syret, po. Hajtë se bura syret unë. Ho, e. Për shëzër. Për një me? Bura syret unë i thëm gru stret, për ty nuk ka me pas kur gjo, nuk ka hi se për ty, se ka mu bot syret për gjevat. Valaj, bo vizuti. Jo nuk e bërë. Jo zvi. Për shka mërë për ta bora, mi e musafi ta bora. Se ke bërë mi musafi, valaj, gjore ty. O gjarra! O valaj, mu se thyrë për ta bora. Pasha, zote që ta shti thyrit vjet që tu. Valaj, zvi, mre nuk zvi. E, u qiste. I ka morë tre briska dhe veti. Qo se s'puno briski par, e ka briskin e dy. Qo se s'punoni diti, e ka vriskin e tret. Qo se s'punoni treti, i kena darat armaturës. A që ju vjen gjina, bo? E sot vjen gjina, që ta ka me shpiti. Po s'pun vjen gjina se... A ki vla? Po nuk pun vjen gjina se nuk... A ki vla? Po t'ko vla? A sot vjen gjina? Më bëqish tu, 3-4 her. E ti? E pse më martu është ishtë do jam? U për martuna, se po makona. Për që ata për martuna. Me një fadasë. Hajde qefte, vlatë ko pash musafit.
Uzmanım bir musafir, az uzmanım bir şefin de bağlı. Haydi bir kere bir yere di, katır her kere bu süde. Çiki o e katra e vertita. Haydi, haydi se bu dür pare. Hey, tu gira cevuri, cevuri. Kuta vir hisiri, kuta vir caviti. Kuku kurvir, adika sokar biçin bakşiş. Kasa. Kaca şir aşta çin evro. Vabbi. Başlas dote. Cüz per cüz. Cüz per. Evo e? Evo ne? Evo ti. Sa, nizatero. Yo yo ba shum ti apo ti 50 evra ti apo. Vallai. Po vallai. Jas po vi, po 50 evra zvi. Zvi vallai. Nuk vi. Ua, sa dar te me ti do ti 60 evra. 60. Et po te. Vallai. Et po te. Vot zvi. Et po te. Vot. Po hajde mar çet tu, et çet. Vot vot zvi, vallai zvi. Et çet. As ki zeve po par zotira, as po 50 evra. Po po vot zeve. Po te du ma shum ti vallai. Ta ho zeve. Adishka? Adishka? Adishka po bojnë aksa i herë. A bojnë a kuvri si dhe? Kuvri? Kuvri, po kuvri, a si bashkë në po su kuvri? E bojnë a kuvri. E bojnë a kuvri. E bojnë a kuvri si dhe? E bojnë a kuvri. Edhe e veshim kure që ja ka ble 10.030 euro. Edhe e bojnë. Ha, shtu veqë sa i herë. Hajde ta shqepte. Tali si ki mu pa përdashtë të teme. U kry, u kry ta asë. A vjene përdes. Hec, mu zdali se e pojna a kuvri, ajde, vla vjetë. Hec, hata u kshasje.